Hajde. Mjau. Jo, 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 kari, ma Ore kari, unë jam mace e urtë. O kari, bëj kështu, mjau, si maçok ta mamë kërë, që kjo Jo, mace e kari, se jam mace e urtë, jo se di Jo, pisha se kur ta kemu dënimin, rëpt unë e paguj kokë më kokë, bëj ta mamë. Ore pjesë unë jam mace e urtë e Zvicrës. Or ti je mace kari, ti je mace Jo si shpije. mace kur sikur ti që qish me më çdo maçor aty. Në kar, ti je maçok, po mirë pra bëj si maçok ta mamë. Miau. Jo, jo, pak më... Bravo. Miau. Bravo. E, Kjo është mace kulturume. Edhe, edhe, edhe dy herë ke. Miau. Edhe një. Qa mace vari karse. tani e ke dënimin në kar, do t'japi dënim, tani do t'japi. Loja e fundit, o çuna. Do t'japim një dënim këtit. Jo, jo. Kur kush i kur i mos Kush e pranon. nisi atë më Kush karin e nisi atë se do t'i shaj nga robt. Ikni çuna se kam pi jam drun mall me kllok në dorë jam i granu. Ku do të keni farë bjonde, po ik na lerat. Ikni. Keme bë saltro me të vari karin, hape. Si si? Saltro bishe te te Jo, krevati. jo, dënimin tem e bë çato mun. Po edhe ti dënimin tim keme bë saltro. Ku të bëj kal salto të me thyn qaf. Pa marr kar, robt, ej, më vdekshin robt, s'do kishte meme më të fortë në E botë. ka ku ta bëj ku të salto, ku ta bëj? Hape ambientin ta shohim. Po si ambientin në biro, ku të vetëm ta thej qafën o kar. Do më thyje vari karin që qiro. Do mirë. Dënimi që ta që ta japun e bën, a kupton? Mirë, keme bë si majmun. Ore ti ngjo si majmun. Unë që ato më kime bo ti, a kupton? Marrë Mirë, jo, do do të bëj tre pyetje edhe do përgjigjesh. Ore, unë të kallzova, marrë Pyetje, pyetje, hape se tre, kështu do publika, pyetje, do të dëgjojmë. Hajde një publika që ja marrim dy lojë, më vallë. Hajde, o Adritek, o Karder, o, ko- o pronari i kompanisë, ka ardhur bosi i kompanisë, o kar. Ja nisi më ja marr kingoj publikës, hajde. Bosi i kompanisë thotë të blej kët Ferrara, pidhi Hajde, sa. hajde, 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 hajde. Qa ka ky kari, ec, O, djem. vari kar. Do ta degjeneroj. Hajde, do të degjeneroj unë ty tani Po shih. kokë familje më jepni dy lojë ta degjeneroj ta bëjna me, sa Mash të kari. bëj kurvës. Hajde, çon. Kret bash. Prishe lojën, në Një parfum. kokë fantastik, ju betona në familje. Prit o çuna, prit o çuna, se është në parfum. Dy lojë, që, hajde. O Adritek, këtë që ke bë. Oredi, prit Oredi se pa dashje, o që lojë. Tani Ored, myten parfuma. Ored, myten parfuma. O Ero, o Karder, rëp keni thyë. O njerëz, o shokë, mos o mirë, keq pi fillim. O Adritek, o Karder, rëp te motra nëse si e Karder. Sa ta mbyll do të marr pak në WhatsApp. O shok, Do të marr pak në WhatsApp. O James Bond, o mreti veni, James Bond, më shpri, o James. Me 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 na ndihmu na ndihmu. Më ka ndodhi fatkeqësi o James Bond, është. Ja boj. E shef këtë. Meti Seni, me të Karsi, Ja unë shkarin me me të Kari, me të vari Karsi. O çuna, o Adritek, e, se, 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 se. O çuna, kret bash, kret Jo, bash, s'më ka kret bllokuar. bash, o Adritek, më vdekshin robt, o Adritek, je karter, më vdek familja, je karter. Më vdekshin robt, je pa blok, mër. Nana motër, nuk e di sha me thanër, më vdekshin robtër. Nuk e di sha me thanër. Po kanë kanë rikthehen çuna. O Sela, o Pablok, o Adritek. Rimi, Tolaj. Ej, Torezë, prishe lojën. Prishe O lojën. Adritek, se më burr, se se ma bëni me hile. Prishe lojën. Prishe lojën. Po ç'a bëhet më valla? Si Prishe më lojën. lojën o kar? Prisha vari karsit. O ja fuqa, o Adritek, ça na bone, o zemra ime, gjithë to parfuma gjynare. Aman e gjydhe jesë është i lacak, më është bythshirë çun. Është intrigant, më është bespremi seni, më burr, Ore, imagjino çka ça ke jemi. lojë normale prapë, o bythshir. Priter vari karsëm çave karën se ta futa një plum gloku vari karsë, hodha me një ferra në bythshirë. Po kokë familja thirri behi me telefon dytë ta fut plumit i zballit. Shpuna ke me beje në karë se s'ta përmene herë mami, no kokra karë. Ka mami ime se ka pikën blu se jote akoma. Edhe mami jote ka pikën blu e karë, po e ka në Twitter. Njerëz, Muhamet, O Nibo, o Ardi Tek, ma prishe lojën në Pavlokro. O O Nibo, njerëz, keq pej fillimit E, më ce, vëlla, keq ce, pej ce, fillimit ce, bash, ce, keq ce, bash çuna, pej krejt fillimit bash. hapim lojën. o Nibo, o Karter, mos zgjuni dorë, o Adri Tek. Digjeneroj edhe herë, mbi 500 parfuma. Do ta pi birë prap për Nibon, për Erin dhe për Adri Tek. Një person. Është pronari, Dy bosi persona. i madh që ka kompaninë, Dy është këtu. persona. Nuk dihet se sa ka. Të futa. fus karin te goja. Të spremi seni, karin te goja. E ta dhëmë si ka zverë, që dhëmë ka qia, Nuk të gjunë njëri Ty në kari që e ka. O xheloz, o xheloz, o xheloz i karit. O i zhytëm në për rate, nuk e lënë rate, nuk e ditë që s'pagu nga i rate, o vari kars, o vari kars ratesh. Mos më ha kari, më të qia, ala s'ke shkruar se ke marrë Audi me pagu servisin më aty. Nga si kari për Audin, që ku e bleva to Maxin e funit, o kar, Po të t'ja tolli Audi. kari. Ma kanë bë dhe i dhurat, edhe një do ta Po marrë t'ja të tre Audi. motorra. Në servis. Që sa servis që tre javë? Sa më do koka karit mu është në servis, sa më çohet kari mu, ku më ha kari mu për Audin, e marri e shurroja qira, i ki bëj shurro merr në Audi o kar. Aq, ku më ha mu kari për makina o kar. Unë s'di se sa viza du me pi sot, i më thu mu që teta karit. Unë du në vizë, mall, kem në bllok në dorë, një gjë që është. Ha? S'ka lek ta paguaj servisin në kurvë. Kush nuk ka lek? A do me t'i nxjerr 30.000 euro tani pa lujt venit? Ta trego. A ki kohë? Një minutë. Do të nxjerr vetëm këtu Po, do te kjo shpejt. çanta. Ma do ta qes, pe ta qes foton, njerëz do me pa foton me kozakun me me, me top lek, çu në ta qes. Jo, jo, kar. Çu në, çu në foton. Pe ta qes foton tjetër kozak. Jo, jo. Se jo jo. Do me nxjerr ca topa tjera, po ikë se ikë se na kërkojnë lek borxh vari kanë. Ja s'kam lek, kam falimentuar dall. E ka rrot karit të të gole. E ikë s'kam lek, bishe jam pika hallit. E ke ble telefonin 17, o bythqir. Jo se kum ble. Po si se bleve biznesmeni i karit, bleva Ferrari me iPhone 14 Pro Max, bythqir. Telefoni, pse telefoni. I pra Ferrari, varikars. Po telefoni sa lek e ke? ja? Vetëm telefona e kam 7 milion lekë në shtëpi o kar. S'po të zej laptopat e, iPadat Si e. pronari shitorës dhe sa ke dhënë iPhone-at. Ore, pronarin qind ty, Si pronari i shopit. o kari. E sa Ferrari. kanë si pronari të si ke Nuk e marrë. si që thot njoni, Ferrari. Ku e ke Ferrarin? Ka më Ferrari. Ku e ke? S'ka më, do me ta taku dhe tani tjetrin, se tani ka tjetrin e kam. Ma kari, se s'ke Ferrari. Ja thash, i jave ke Ferrarin, ti bythqir. Jo, s'kam Ferrari. Jo, ti je si hati, o kar. Ti je Meti Seni, version hati mashkull. Hati mashkull je ti. Ti quhesh hati mashkull. Kupton? Qa lloj tipi je ti je mashtrus o kar. Ti Pa merr ne kom- makinën e njonit, e ve i ve fjongon edhe na ça karin. Si, E kam vetëm këtë tjetrin, ko. e ka ble makinë tjetër, i javi ma makinën. Të ne kom pjom të mushë, të kariku këtë tjetrin këtu. Se ku me shku Qa ke gara, makinë super vari karin, o mër? ku me shku për me këtë gara, kozak. Po qa garash më karë se s'është e jotja, rrët kari. Kjo nuk është e imja? Për, S'ka shans jetë e jotja, nxirri letrat. për behijes nuk është. Ma kari, nxirr letrat, ku e ke? Jo, kom marrë qenë, Po po me bo foli, po o vaja kanë çu makinën me bo foli, del thotë o e imja, kupto? Ai që ka pas Se ja pistën. qifsha rrot të Pronari. rajnësit. Më të Ore, qini pronari, pronari e vaj që ka Ferrari në është Kozak. çudit kur e ka pa Po, këtë kar. kar. Ama çfarë është ky Porsche vari kar? Ço ky? A di sa kushton Pra, ky? Sa Ku ke po ja shtëpia kar? jote Se që e ma, ki ti? nuk nuk ma kar isha kushton, nuk është A di makinë. çfarë kushton ky kozak? Sa shtëpia jote aty që e ki bythën dhe apart- apartamentin. Ke shansin ta blesh si, nuk ma kari, makinë bythshimash, nuk e du. Si thu? Makinë bythshimash, nuk e du. Po e di, ma kise për kursin e merr, se kursin Po e nuk ma pas lek. kari, më që duhet më blejun 300.000 euro atë kar. 300.000 euro i blej 10 buk, i bëj Qa bën ti? dy kar. 300.000 euro 10 buk. E pastaj 10 buk jo, 20 buk se ka ra, unë ngatrova. E, ti që ke edhe diler, a? Pa Edhe ka, kar, ka- qa ma kari atë makinë vari kari. Grapta kem atë makinë vdek familja, kisha shurru mrena, kisha qirët. E pikëzimit, e kishe shurruti. Ja kisha fut shurr mrena më rëp shpijës, hiç kisha Po. lënë për veni. O kozak ti sa ti jesh gjallë, nga medin. Sa ti jesh gjallë, ti kur s'u mblen si makine. Që vllajin ta. Kush nuk ble kështu makinë, o kar, çaq. Ti je Kush sa nuk ti ble jesh makinë gjallë. kështu? Kush nuk ble makinë kështu? Sa ti jesh gjallë. Nxirr letrat, ku e ke? Letrat. Sa letra do me të kallzu? E kujt është makina? I zoti. A di kush e ka ble makinën? Ha. E këti këtu që e këtu. E din makinën. E të marr. Ku ku janë letrat? Lene qarkullimin, nxirre pak. Aty do ulet behia me mu? E, vazhdoj ky. Lene qarkullimit. Lejen. Kar. Dokumentat karin, mos ma karin mu. Dokumentat. Tregojnë e kujt është makina.